Për 3 dekada, burri mbi tank ka qenë simboli më i njohur i ngjarjeve të brëmjes së 4 qershorit 1989, kur Partia Komuniste Kineze shtypi protestat e organizuara kryesisht nga studentët. Ndër qindra mijëra protestuesit ishte edhe atleti Fang Zheng, student në Universitetin e Pekinit. Edhe ai qëndroi përpara një tanku atë natë. Në rrethoi gazi helmues dhe i rat fikët njërit prej shokëve të klasës, u përpoqa ta tërheqë në anë të rrugës. Atëherë pash përmes mjegullës se po na afroheshin tanket me shpejtësi, i pash me vonesë. Një tank më shtypi këmbët. Sidoqoftë, unë isha me fat. Studentët e tjerë u shtypën krejtësisht nga tanket. Gjakderdhja kulmoi pas tensioneve prej muaj shtëtor. Derja të mbrëmje, miliona kinez protestonin në shumë qytete, por u shtypën me forcë brutale. Ishte një pikë kthese për Kinën, por shumë kinezë nuk kanë sot dieni për shkak të censurës së qeverisë. Qiu Jingge, i lindur në vitin 1990, thotë se ka parë fshehur azi bashkë me shokët një dokumentar për incidentin në Tiananmen. Pasi mësoi të vërtetën, ai thotë se nuk ndryshoi ndonjë gjë. Nuk bëm ndonjë gjë më pas. Në përgjithësi studentëve nuk u pëlqen të flasin apo të debatojnë haptazi për këto lloj gjërash. Nuk kanë ndjesinë se vendi u përket. Por studentët kinezë nuk janë krejtësisht apolitik, thot një ekspert për regjimin totalitar kinez. Ka një lloj pragmatizmi në radhët e tyre se nuk mund të bëjnë gjë për ndryshimin. Pra vërtet mund të mos dalin në rrugë për të protestuar, por mendoj se janë të vetëdijshëm që ekziston një rrugë më e hapur e shoqërisë. Komuniteti ndërkombëtar dhe aktivistët politik të larguar në azil jashtë vendit kanë bërë thirrje të përsëritur që Kina të kërkojë ndjes për masakrën e vitit 1989. I kanë bërë thirrje vendeve si Shtetet e Bashkuara që të përdorin tregtin si mjet presioni ndaj shkeljeve të vazhdueshme të Kinës të drejtave të njerëzit. But I think the US Shtetet e Bashkuara kanë bërë thirrje dhe do të vazhdojnë të bëjnë thirrje për një pasqyrë të saktë të personave të vrarë, të arrestuar dhe të zhdukur. Nuk duhet të harrojmë se është një masakër e vërtet. Në vigjilje të 4 qershorit, autoritetet kineze kanë arrestuar me 10 persona dhe kanë mbyllur llogaritë në media sociale që flasin për këtë masakër. Zoti Davis thotë se mania e Xi Jinpingut për të censuruar çdo gjë rreth Tiananmenit reflekton pasigurinë në rritje të udhëheqjes kineze. I think they know that as a society becomes richer as their society. Mendoj se e dinë që ndërsa një shoqëri bëhet më e pasur, ka stimulin për ta ndryshuar formën e qeverisjes, për ta bërë më demokratike, më të hapur, kështu që po përpiqen ta parandalojnë. Në udhëheqjen e Xi Jinpingut ka prova të qarta se ai mendon që një relaksim i pushtetit të Partisë Komuniste do të përbënte kërcënim. Ndërsa Kina përpiqet të shtypë çfarëdo lloj kujtese të protestave të Tiananmenit, në mbar botën, si këtu në Washington, mbahen tubime dhe ceremoni për kujtimore, duke treguar se nuk janë harruar. Misioni mbetet i papërfunduar, duhet ta vazhdojmë. Vim këtu për të riangazhuar në këtë betejë. Continue this struggle. Megjithëse kanë kaluar 30 vjet, shpresoj që njerëzit ta kujtojnë këtë tragjedi. Qeveria kineze ka bërë gjithçka për ta censuruar këtë incident. Unë ndjej përgjegjësinë t'ua kujtoj njerëzve ngjarjet e asaj dite. Edhe kur flasin për këtë çështje, zyrtarët kinez refuzojnë çfarëdo lloj kritike. Gjatë një forumi këtë javë në Singapur, ministri kinez i mbrojtjes, Wei Fenghe, përsëriti linjën zyrtare, duke thënë se shtypja ishte politika e durë në atë kohë për të qetësuar trazirat politike.